babajtën më ka kapur nga bytha. E ka trequr burin zvar, e ka çuar në krevat. Do thuash ti që si e mbron burin përpara fëmijës. Ajo ka qenë fëmijë me probleme, fëmijë me drogë, fëmijë me jepç, është bërë buri gjysmë njeriu. Buri tim vdes tashti, vdes pastaj me 2 infrakte. Ku ti shkonte mendja se ajo do na bënte një gjë të tillë. Që e vogël ka qenë çik me drasa mangët ajo. Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në këtë video. Keni hyrë në kanalin tim zyrtar në YouTube, Odeta Dume Mandro. Për të qenë pjesë e live-eve të mia, mund të klikoni poshtë tek fotoja ime. Ditën e sotme me live-in tim ne do shkojmë në Itali, në fakt do hap dritaren për një zonë që quhet Vera, e cila ditën e sotme do t'rregojë një ngjarje shumë të rëndë, por shumë të rëndë që i ka ndodhur në familje. Pasi mbesa e saj që sot është 23 vjeç, ka akuzuar gjyshi se ka gacmuar seksualisht dhe ky fundit ka përfunduar në burg. Kjo gjyshe ditën e sotme do rrëfej gjithë historinë dhe padyshim do ketë një mesazh për mbesën e saj që nuk ka më asnjë lloj kontakti. Por çfarë ka ndodhur sipas versionit të gjyshes zonjës Vera? Hap dritaren dhe e dëgjojmë këtë rrëfim. Vera, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje edhe juve, me gjithë shpirt edhe ngushëllimet e mia për babain, se kam shkruajtur. Më vjen keq shumë, për prindi sidomos është i veçantë. Odeta, unë nuk e di tash, e fundit je ti që po ta them se jam të vujtur shumë për një çështje që më ka ndodhur në familje. Por çka ka ndodhur? Sepse e lexova mesazhin tënd dhe e lam që të flisnim dhe ta dëgjoja të denoncim. Çfarë ka ndodhur, Vera? Mua më ka ndodhur një tmerr, kam me fjalë jam martuar në Tiranë, jam në Saranda, burim nga Kruja, kam ardhur këtu në Itali gjëjat e vajzat e madhja, sa kam 3 vajza, edhe madhja mua më ka shqetësuar shumë, po më merr shpirtin. Po më akuzon burin, sikur buri im ka kapur vajzën e saj në fjalë edhe ma ka futur brenda burin. Si tani se më shokove? Po, Odeta vdiqa. Leku madh, ndroj një avokat, ndroj një tjetër, po çaj fera, është bërë buri gjysmë njeriu, ajo ka qenë fëmijë me probleme, fëmijë me drogë, fëmijë me jepç, fëmijë me... Tregoj një histori të asaj unë ti çuditesh, edhe vjen puna, këto janë ligje të poshta që kanë këta, futesh një pa faj, pa fakte, vetëm se s'ka folur, na ka marrë në qaf avokati më ka marrë në qaf, se i kisha dhënë dhe çështjen time më ka vjedhur 60.000 euro banka, si duket i ndau me bankën, bërën ato detyrat e vetra si që bëjnë, se jam njeri femër vetëm, po çaj vetëm, nga gjitha anët, fëmia me probleme, ajo e madhja me shumë probleme, në sy të fëmijës ma ka qelluar buri me grushte, rrugaçe, edhe ajo. E qatë të them, buri i qelbur, një burr të poshtë që na ka lutur mëç nga 94-ën. Asnjë se kemi denoncuar, karta vrasi burin tim me pistolet në shtëpi, e bën të gjithë për një vilë që kam unë këtu, që ma kanë falur, që të ma marrin ashtu kanë thënë njerëzve që këtë vilën do përfundoj, do ta marr unë. Odeta, unë s'flas dot kështu, unë do të ulem komplet që të flas hallin tim me atë familje. E dashur Vera, dua të më tregosh, ngjarja ka ndodhur përpara 1 viti ku vajza ka akuzuar babain se e ka gacmuar seksualisht. Ma trego çfarë ka ndodhur? Atëherë, ne kemi gati 7-8 vjet me këtë histori. 1 vit ka burim që e kanë kapur. Që është në burg. S'kam lënë avokatët në më të ndryshëm me miliona. Me miliona kam argju mbi 60.000 euro. Tu edhe unë po vi dhe po fundosemi të 2 burë grua. Se unë jam gruaja, se ta mos të dija dhe mos ta ndiqja këtë vajzën, do thuash ti që si e mbron burin përpara fëmijës. Por kjo vajza ka pasur një sjellje jashtëmase të keqe dhe unë e ndiqja më shumë se e jama. E jema ishte në një rrugë të keqe për vete. Nuk është vajza jote. Është vajza e burrit nga martesa apo? Është mbesa kjo. Kjo është vajza e vajzës që akuzon. Mbesa, atëherë sa vjeç është mbesa? Sot mbesa është 23 vjeçe, po thot ku ka qenë 12 vjeçe, mbas 12 vjeçme e shprehu 14-15 vjeçe këtë gjë. Por nëna e vajzës, vajza jote domethënë, si ka reaguar në këtë histori? Vajza ime e njifte
kishte të bien se e thërishte shkolla vazhdimisht bënte shkollën për pastiqere dhe kishte ngel 4 vjet në një klasë. Nuk e bënte dot. E thëriste vazhdimisht, e çoje në spital në Ponte Soccorso, i doli droga, kësaj një gjatë, analiza. I dinte të gjitha sjelljen e vajzës, po thoshte mbylleni gojën se mos ta marri vesh burri, se burri ka pas pistolet në shtëpi pa leje. Mbajeni të fshet me një fjalë, ti unë e shikoj që i flet, më thoshte mua. Çdo gjë që bënte në shtëpi mua mi tregonte burri. Erdhi këtu thoshte, bëri kështu, vodhi lek në çantë, më vidhte mua, më vidhte vajzës tjetër që e kam çik larg, e merrte anonjëherë, se kanë vajzat moshatare. Shoqeve, familjes, tjati që shkonte i vidhte duhanin, 12 vjeçe kishte fillu duhanin, a 10 vjeçe duhanin, drogën e njërën e tjetrën. E kishte në një sjellje jashtë masë të keqe si fëmijë. Unë po e mbroja, unë bilesi shkova një ditë në shtëpi, se na i la në neve, edhe i thash unë burit, kush kjo s'ka ardhur? Jo, tha, i shkova ke shtëpia. E kap sa kuten t'i birje ziles, e kap të balkonit t'u i thënë me mbathja, dhe i thoshte atyre treve, hajde një la. Një zezak, 2 marukin, një rumen, një marukin, ata ishin poshtë dhe t'i ngjiste kjo në shtëpi latë. Pa njeri në shtëpi, s'kisha si njeri. E zura me ta atje poshtu griva, i shkova kësaj larte, sila shpjale, mora të vllaj në telefon, më tha nëna mos folta, ta marri vesh babi, tha se e rregulloj unë. Dakord, erdhi e jema ja tregova, kështu bëri. Gjestet e asaja që bënte ajo, deta, ajo mi kishte marrë mua të merri, më kishte marrë shumë inat mua. Burin ti më thoshte ti gjyshje i mirë, ti më thonë për mirë, të kuptova qa bëri, ishte për të vajtë në komunita, një sjellje jashtë mate, rrugaqërie, tashti ka kapur kunati me mua vllai i burrit, se ti e mbaje në shtëpi atë kur e dini që ajo ishte e tilla. Ku ti shkonte mendja se ajo do na bënte një gjë të tillë vetë. Burri tim vdes tashti, vdes pastaj me 2 infrakte, vetëm se më mban ti në këmbë, tha mua më i grua, tha, unë këtë të betojmë, tha se unë po e kam prek me dorë, nënën time ta kam prek ata. Dëgjoj këtu ti thash. Unë e di dhe shikoj se kush ka qenë ajo. Sjellja e asaja. Se ajo po të ke qenë vajzë e mirë, mua do më vriste ndërgjegja ti do ta kishe tregu rrugën me njëherë. Atë sakrificë që kam bërë që u kam pru në Itali, i kam pru runë, më vjen keqit se më ke thënë mos na ço atje tek ajo. Se unë, ti Odeta, ku kam humbur lekët të sudja, i kam marrë këta në telefon, i kam thënë që unë jam në një gjendje shumë të keqe, që do të iki, se kam humbur shumë lekë. Ka pas motra ime, ja u çoja unë e një të tjetrën. Edhe e marrim në telefon, thot t'i shoqi saja që nga i që ajo ditë që e njofa, djalë më të ndyrë bota nuk e bën, por kjo ku du të ka dhënë, qa i ka dhënë ati do njeriut nuk e di, i ka raur nënë, ka raur vllaj, i ka raur nusen, ka raur vajzën time, e ka qëllu burin tim t'i jati me grusht. Më fëmije e poshtër nëna nuk e bën. Ne kemi vutur tër jetën me të, na pruj me skaf tu. Ka shtëpi dhe punë sa të duash, ka kujtu se kam pas lekët unë të sudesi, duke dhe na ftoj, hajdeni. Për 1 muaj ikëm, u zhdukëm. Na lutina më lë vajzën e 12 vjeqe. Se diriste djalin, sa kishte lindur djalin, e kishte 1 vjeç, që të vete në punë kjo dhe i riti djalin. Ja lam dhe vajzën. Vajta në Shqipëri më bëri motra nami, si lë vajzën 12 vjeqe. Ja kërkova urgjent nise një selan. Ma rau dhe vajzën. E bëri djalin për në kopës vajza, po, vajza ime. E rau dhe motrën e vetë, e kam matë vajzën, e kam çu poshtë në Firenze të niprit e mi, ma ka rregullua me dokumenta ata. Por tani, me sa po kuptoj unë Vera, ti ke pasur probleme edhe me vajzën e madhe. Po, kam pasur, shumë edhe me vajzën e madhe. Me fjalë na unë gjitë shumë keq, e nejse. Erdha këtu të këta, erdha, unë vetë e para erdha unë, pastaj burin e lash në Shqipëri, kishte vajzën e motrës 13 vjeç që kanë dhime, thot ajo teze, kanë dhënë unë me gjagjin e xhepi, thot dhe nuk ka shku mendja. Burim ka punu në Rinas, ka mbaruar për pilot në Vlorë, pasandaj, kur erdhi në Rinas, e caktua në Rinas e bën shturman, me fjalë që orienton të pilotat e rinj që dilshin në ajër. E qartë, e kuptoj. Ka marrë gazeta, ka shtu një pilot. Ka qenë njeri me fjalë me shkollë, po ka qenë njeri i dobët ke fëmija. As një shpull nuk i qëllonte, as një herë në jetën e tia. Ka qenë i dobët shumë me kalamajt. Atë që i ka bërë ajo vajzë, thot, a i prape qanë për asaj. Thot, humba fëmijë, thot.
Por Nuk i ndalemi. thot që ç'na gjeti, po humba fëmijët, po çfarë fëmijë që humbe, mo leti humbur. Mami s'ke që i do si sa na bërë kështu. Para 7 vjetëve, ditë e shtun e kape jëma, me fjalë gabim, dhe thot, sot do t'i thom t'i jati, thot. Nuk ke nga t'jam bashkë. Edhe kjo i thot, unë që jam bërë kështu dhe babajtën më ka kapur nga bytha, me nderë falë për shprehjen, që them. Kjo një kutrurje, andaj, filloj, erdi, mori motrën e saj në Bergamo, i thot që kështu, thot vajza. Erdhen këtu, me të mua të 3 vajzat, folën me njëra tjetër, me një burë grua në shtëpi vetëm, folën me njëra tjetër vetëm kur erdhen. Erdhen këtu, që ka i thashin që erdhen të 3, s'kini ardhën njërë, tash pam lajmëruar mua juve të 3 i thash. Vajza e dytë filloi ulurimat, me të madhe, ra në tokë në shtëpi, që ka thash moj? Kjo akuzon babin, tha, që e ka kapur, a i ngriu i binin dhëmët nga sikleti. Ulurimat e mia, ulurimat e asaj, shka ka. A i tha, dëgjojni, tha, se s'kam që t'u bëj, tha, unë atë nuk e qëlloj, tha. Ama s'është e vërtet se qarë thot, tha. Ngrijet e jema, më marrin mua, më nxerin jashtë, më japin një kafe. E filluam duke qarë atje të bari, qanë, tha mua, bë një gjë, tha. Lere, tha, edhe ti hajde me ne, tha. Bashko me ne, tha, dhe atë lere, tha. Atje unë për momenti me thënë drejtën e Odeta e lash. Edhe nuk shkoa të fëmit, por shkoa të një italiani që shkoshim shumë bashk, edhe i kisha qelsat e shtëpisë asaj, ajo që në spital. Në një atje kjo bëkeq, sa i ka nga shtëpia këtira infrakt, e marin e qonë në djali një shoqes time, e të ret atë, aj se jam sëmurdot edhe mere qonë ai në spital. Atje, jo, më falë, vetet e doktoresh e familjes, i to doktoreshës që kam pësuar i ta. Ajo më thret mua, ta Murati, ta, ma jenë të Terezita dhe gjonë një fëmi me probleme, ta, që qarë ka bërë ajo, tha, dhe ti het burin poshtë, qëtu më tha mua. Ke prova? Jo, s'kemi prova. Kam prova, unë si kam pargjë, e di që ka qenë fëmi me probleme, mi ka thënë burit i gjitha, qka bërë në shtëpi, qka vjedhur, 100 euro, mi ka vjedh mua, atë e vite gjithmonë, fliste fjalë palar, i thoshte burit, pse më shikon me inati gjyshi, shoqja ime e bën me gjyshin, që ti thoshte, a i mi tregonte të gjitha mua. I thoshim të jëmës, moj ti vajzë, kjo po na bën këto numra. Pushoni, tha, mos ta marrin vesh shoqja e veta se ka babajnë avukat. E mbyllnin gojën e. E nëse. Po mirë, të bëj një pyetje Vera para se të vazhdosh rrëfimin. Babai i vajzës, dhëndriot, nuk e kuptonte që vajza kishte këto lloj probleme? Se lënte e jëma. Nuk e linte se unë e kapa, e lante mua dhe kjo doli me shoqen për jashta dhe unë ndoqja nuk ishte për jashta. Edhe shkova tek lulishtja. Te lulishtja e kap me 6 djem në mes edhe pinin duhan. Se që ishte duhana, ishte ajo sloku tjetër, unë nuk e di. E marr me vrap, këtë e bie në shtëpi dhe i marr t'i jati. I thëmë dëgjo, këtu bëri, tash. Ta mua mbaj ati se do vi ta marr unë, tha. Erdhi e mori, i futi një shkelme dhe mori e qoj në shtëpi. Tash si mua ajo vajza më zinte i natë ku bëja kështu që i tregoja dhe i gjëmoja dhe e ndiqja dhe i flisja, ajo mua më zinte shumë i natë. Nejse. Por e pa përgjithshme vajza jote. E pa përgjithshme, po. Vajza ime i dinte, por nuk i thoshte ti je shoqi. Se kur e shikon që fëmia bën këtë lloj sjellje, fillon të jetë përdoruse lëndëve narkotike që 13 vjeçë duhen marr masat. Shumë gabim ka bërë. Më shpejt se 13 vjeçë, më shpejt se 8 vjeçë erdhi më vodi 200 euro këtij italianit që e mbaja këtë plakun në shtëpi që më pali shtëpit. I vodi 200 euro alarmi ma 8 vjeçë ishte. Nëse 12 vjeçë, 11 vjeçë filloi ajo me duhanin, me drogën, me pislëqet, linte shkollën, ikte nga shkolla, binte në tokë në shkollë, çoshin në protosokor, të vende i perisin të jëmës. Çfarë s'ka bërë? Ndalemi tek momenti që po më tregoje që të thërriti mjekja se burri ishte keq. Çfarë ndodhi? Ashtu, më thërriti mjekja, më tha mua, Murati tha, mblidhe burri, tha se nuk jam mirë të fjasa, qatë mund të presësh nga një fëmijë me kaq probleme, tha, sa më tha burri joti, ka këto probleme, tha, po i thash, i ka. Atëre ti tha, këtë dëgjon këtu, tha, një burr 70 vjeçar, tha, apo dëgjon tha burrin që ke 50 vjet me të, tha, apo dëgjon këtë, tha, kaq e vogël me kaq probleme. Qa pret nga kjo, tha? Pa pret, tha. E nëjse,
Nuk i vajta në spital, se u operua atë, nuk e lash për momentin. Edhe kjo tash e mori vesh vajza e jo me kësaj, që nuk e lash, edhe më takon mua, në përmjet një shoqes vet, më takon në rrugë. Nuk e lem, tha mua jo, do ikësh në Shqipëri, tha? Pse ti iki, thash? Iki në Shqipëri më mirë, tha, mos të dëgjojeni këtu, tha, se qa u bë, tha. I thash, unë nuk iki në Shqipëri, se s'kam bërë asnjë gjë, thash. Kërkoja asaja llogari që ke në shtëpi, thash, e çat kam thënë unë për të, thash. Ti je fajtore, i thash, e ke lejuar në këtë grad, thash, dhe ajo të ka dëgjuar ty, thash, që na ke sharr ne, thash, edhe ajo ç'a do bëte, thash. Ajo për forca do më shaj mua, thash. Kur ti më ke sharr te burri jot, thash, ç'a do bëj ajo? Ta mua dëgjoj, thash. Unë kam 2 djem mafioz, tha, mi ka gjetë në shoqja ime, tha, jetoj në Angli, tha, dhe ata, tha, kush ka fëmita, i brasin, tha. Ti do ta çosh në Shqipëri atë, tha, mo, të marri pensionin, tha, merja, tha, dhe nxire në ora 7 të darkës, tha, nxire në rrugë, tha. Nxire në rrugë, tha, edhe ata do vinë ta qelloj, tha, po do më tregosh mua ç'a rrugë do jetë, tha. Ku do jesh? Pastaj kur të bie në tokë ai, tha, ti uluri. Me fjalë që ajo kishte ndërmend, siç thoshte i shoqi, se ta të vi me radhë muhabetet, se jam e qetë tani, që doni shtëpinë të merrnin këtë shtëpi që kam unë. Edhe bërtit më tha mua, edhe se që i bëj, tha, e qëlloj në bakta, e qëlloj në kokë, tha, vdesa, njallë, me fjalë unë të përfundoj në burg, i thash. Ti jesh kontenta, i thash, që baban e shetë dhe kur atje, se beson fëmijën tënd, i thash, edhe unë të fuse brenda me njerëz, se jam budalla e njerëzit, i thash, me shoqe. Si e kupton ti, i thash, që unë të thras, amanet, ti se më rap burin. Që për qanë çdo unë ato, në 7:28 në rrugisat e Tiranës. Vera, po më shokon, Vera, me këtë histori. E nëjse, po ta vrau a i, tha, po ta vrau ata, do ta vrau si djalin, tha. Buri saj, kur më falën këtë shtëpin mua, mora burin e saj, u të ma regulonte se është murator. E nëjse, burin tha mua, në sytë ati mos e merë këtë dhe gruta, se ne ti e di se sa kemi vujtu me këtë njeri, tha. Kemi ardhur, tha, me skaf, tha, kemi bërë vajzën 3 vjeçe në skaf, tha, na mbajti një muaj, tha, dhe na zboj, tha. Ta shti ti, tha, e merë të bëj shtëpin, ky më tha mua, shtëpia është tëndja, tha, se ti ta kam dhënë, tha. Pero unë këtë njeri, tha, nuk e marr. Pse flet ashtu ti, se të njoh se kush je, tha. Të njoh, tha, se kush je. Më more mua një javë në punë, tha, edhe erdhe bëre nami mbërtisje i bie kançelit në shkelma, më thoshte mua erë Rrugaçja, mua. Vera Rrugaçja. E ne nuk dolë fare, se turp kush na dëgjonin gjithë mileti këtu në Itali. Edhe ti Odeta e mora, që e mora se ishte pa punë, prapë si nëna që të ndihmoj fëmia. Por janë fajtore dhe prandaj dua ta mbroja të burë se nuk e di shumë që nuk është bërë ajo gjë, por këta dëgjoj fëmijë shumë. Nuk ka as prova, as një gjë, vetëm fjalët e asaja dhe thot nuk ka mbrojtur veten dhe nuk di italisht. I kam ka për avokatin më të mirë në Milano, ku i thonë me 40.000 euro të japësh avokatit, dhe më thot ma burë të i pasajshëm, por thot më ke marrë për herë të dytë, më ke marrë për herë të pa. Unë mora për të pa një avokat tjetër se mua banka më ka vjedhur 60.000 euro. Edhe kapa këta avokati. Ky tani qa bëri, e mori vesh të punë, banka të shti nuk ka deshti më jepte mua lekët dhe i ka thënë zgjatja punën kësaj derisa të mbyllet për 5 vjetë. Se 5 vjetë e kanë këta si proces. Po mbyll 5 vjetë, mbyllet çdo gjë. Dhe ky më shpinte mua 5 vjetë. Ja, është edhe historinë e burit. I qoni fotografitë asaja që i bënte mbesa ime kur pinin atë në balkon. I thoshim është e tilla, është e tilla, asë një fjalë nuk i thatë dhe gjyqi kur gojë gjyqi. Dhe mi kësa si fliste ka qavash me fjalë se kur ishte ai fajtori. Buri i zdinte të fliste e mirë italisht, nuk i mori një përkthyse. Ta ati i takon të merte një përkthyse. Një shqiptare që ta përkthente. E qartë, Vera, është dënuar, ka marrë dënim burri jot, apo akoma? Burin ka marrë dënimin, e dënuan gati 7 vjetat, dastaj 7 vjet, a i tha këtoja Rrugaçeta dhe ashtuan dhe 2 vjet të tjera. 9 vite burg? 9 vite, ta shti ka rënë 4 vjet. 4 vite për të kryer dënimin. Tani dua të pyes, të lutem, në momentin që ndodhi ajo sken, kur vajzat e erdhën në shtëpi dhe të thanë që lëre babain sa ai ka abuzuar me mbesën, ti ke folur vetë me mbesën, çfarë ka deklaruar mbesa? Atere, të nesëmen unë e mora mbesën. Bravo, më dole tamam se unë ne na ka ikur dhe trurin qiko, dhe ta nuk kemi në rregull, ai flet për qark, unë për qark. Të nesëmen i vajta në shpinë në mëngjes, edhe mora mbesën.
e futa në makinë, i thash, do vish me nënën, i thash të bëjmë, të ha mëngjesin të jap një brioshe dhe të pim në një gjë, në një qumësht, po tha, do vi. Hyri brenda në makinë, edhe mbante dorën te makina që të mhidheshe mua në makina. E mbante dorën te makina dhe shikonte nga jashtë që të mhidheshe në makina. Unë e kuptova me një, thashun, zbrit poshtë dhe ik në shtëpi. Zbrit poshtë. E merrte vajza e vogël, i thoshte, ma jep mua të flas unë një herë me të. Nuk pranoi, as burri vetë uleshe të fliste me mua. Burri mi thoshte, hajde re flasim burr me burr. Po ta kam prekur vajzën, do të japë dhe pistoletin të më vrasësh. Nuk e linte e bija se e jema. Me fjalë, vajza jo nuk e linte të takoheshin burri saj me burrin tim. Pse vajza juaj e bën të gjithë këtë? Kjo urrëtie ka që madhe dhe ndaj teje. Nuk e di se është shumë e papjekur, është që e vogël ka qenë çik me drasa mangët ajo. Ka qenë shumë keq se bileseve kur rinim në Laprak, ne te pallati pilotave rinim në Laprak. Asaj komshia i nxori namin që verës ju çmend vajza, se ajo qa bëte, shifeshe në për xhama, në për pasqyra, të rikte flokët shumë këtej këtu, ajo gjysmake ka qenë. Unë prandaj avash këti, ajo që ma bërja në shoqja ime, më tha, tërhiqem, tha Vera, mos ja jep këti, tha se unë e kam qunë gjaje, tha, kjo raca fjalën e fundit ato të parën. Ne sa e në shfut në familja e, ne kjo na ka ik nga duart. Kjo është fatkeqësi. Kjo na ka ik nga duart, sherri madh në shtëpitë atyre, jo do ta vras vjerën, do t'i bë banane, jo do ta hedh, jo. Gjithë jetën Odeta nuk ka familje që të ta kanë vujtur me atë. Unë më dritet buda e qaj me fjalë, qaj me ligje, se jam vetë në Saranda. Gocja nga Saranda vetë, burën e kam nga Krulja. Mbesën ti ke arritur të flasësh pas kësaj ngjarje? Asnjëherë, nuk e njoh ta shoh tuat, nuk e njoh se kush është më. Ka 7 vjet nuk më del përpara syve më. Por me vajzën tënde, a fole atë kohë, ta tregoi ajo bisedën? Unë që ku më tha që ti do të çojmë do vesh në Shqipëri ta vrasësh, unë u shkëputa dhe unë nga ajo, edhe ndënja me burrin. 7 vjet ti vazhdoj gjyqje, vazhdoj gjyqje, po vetëm dënime. Nuk patëm një avokat të zotin, që e bleshi me miliona, këta fëmijët i kanë pikë, këta gjudi që t'ja fëmijët i kanë të merë, kanë pikë të dobët. Ka faj, s'ka faj, është bërë, s'është bërë, ka foto, ka veprime, s'ka veprime, këta të vullën. Do va bësh të dhe s'ka më tjetër. Ata e dënonin në të gjitha vëndet, pasta nga i kjo avokati e fali një 5 muaj, i tha që klientin e kam të sëmur me 2 operacione në zemër, edhe ne thamë se shpëtua, me kupton. Kjo që bënte tani, kjo gjironte dhe e filmonte burrin tim në rrugë se shkonte merte ilaqa, merte bukë dhe aniste avokatit vetë. Ja ku është thoshte, nuk është i sëmur. Vajza. E bia, vajza jon. Kim thoshte mua, po më ndjek shumë o gruar mrapa, thoshte. Kësi këthem të asë një përgjigje. Kësë është një përgjigje. Po më ndjek shumë e po gjironë për shtëpin tonë kështu, thoshte. Tash Recep. Unë e di se kush është ajo. Ti i ke vajtu shumë asaj pranë. Ti e ke parë që ajo ka desh një burr këtu, e ka desh një burr, e ka marrë vetë gjithë Caravaggio, e shkonte kjo mbrapa, jo se ti vinte ai mbrapa, dhe aty te fëmia, të gjithë. Ka një dyqan të madh ai lulesh, bos i madhesh, ishte shoqes time që unë e marr atë, i kishte thënë, po vetëm se jam e martuar në sy të bijes. Kjo vjen shoqja më thotë dëgjoj. Ti më thotë mua jeni një tmerr me atë vajzë. Gjithë kam dëgjuar që kam probleme me fëmijët, po ti e ke me atë, thoshte, ajo është e çmendur. Kupton ti vetëm thotë mua kush jam. I merrte shoqjet e mia, i çonte aty te dyqani, shikonte atë, e mori burrin tim bashkë me vajzën e saj, shkon atje dhe kontrollonte, ai ishte ai brenda në dyqan as ishte, edhe burri mi foli. Alinda, ajo i vajti me 2 grushta, bim me qellon një gjoks. Mu në sytë të bijes. Burrin çari tha, hajtimi se na pan njerëzit. Erdi këtu më thava, grua ta më qërojda, qa t'i bëja? Po a i burri vetë? Si dinte këto gjërat burri vetë. Burri vetë i ka thënë i vllai. Ka qenë një ditë vllai 3 vëllezër bashkë, edhe i thot vllai, njëri nga ata i madhi ka vdekur i dyti. I thot, ti e cop mishi me 2 sy, ti nuk e di se qa të bën gruaja Xhiro. Të bëj qa të do, i thot ai, se e ka mu në 2 shek. Edhe mua kështu më tha. Pse i hapni namin? Ti tash, sa je futur në derën tonë, nuk kam parë dhëndër më të poshtër, i tash. Dhe gjo, ti të kemi lërë se s'ka djalë shtëpia ime, tash,
edhe ti ke bërë qef me neta se ke gjetur femra i thash. Se ti po të kisha një djalun, ti ishe i vdekur sot i thash. Me atë që na ke bërë ti dhe çat kemi falur ne, për hir të kësaj që kjo s'na ka lënë gjë, na ka sharr, u zun, u grin, babi pa një grua në këmët, se çfarë i thoshte më i grua, se çfarë i thoshte më Odeta, ne vdiqëm. Maruam, natë për natë kjo muhabet, natë për natë ta shante. Na plasi kaldajat, kaloriferët i thiri buri, hajde i tha se plasi. E tha ti loz me kaloriferët i tha, ha buti tha burit dhe të digjen si miu ata. E dëgjojnë gjitha burin në telefon, hëmi qa ti bëjmë tha? Çfarë ti bëjmë? Atë futemi në burg në pratë, ku e ti nëse ta bënte gropën bashkë me vajzën. Vinte burit na 1.000 euro muaj për muaj, vajza joni vinte në bank të shoqit na 1.000 euro muaj për muaj. I dinim të gjitha ne këto. I vinte burit të botës, mrapa i dinim të gjitha. Në ora 7 të mëngjesit kalon të këtu poshtë hapte burim të akvarela, ha më pe, i thoshte, po ku shkon në 7 më i thoshte, kur, ke shtëpi t'ja, s'ke shtëpi. Ha më pe, në 12 e kishe këtu, në 5 e këtu e ka shtëpin ai, poshtë meje ka ai që e donte. Hajde, bushi më nga burit të saja. Qyshe arau të jëmën mi, arau të jëmën e anëzori la kuriki ka dhe rrugace, asin gjë si bërja, mori e futin dyshek. Ore, po ne nuk, pse se të shavën ty më thoshti mua, po ju mësë kuptoj qa familje ini, moj, qëfar ju kemi bërë, moj, edhe këtu të futa buri në punë, moj, të më vodhi 50.000, nga 100 që më bëri faturën që të bëfë shtëpia, ma shtoj 150.000, moj, tash. Po qërë keni, moj, qëfar keni? Po qa të bëjmë? Erdin, pasaj unë e kisha vajzat për drejt një dit, një të dijen, edhe unë i ka me i shoqe piva kafe, erdin të ta vrisin burin ti me pistolet të dy. Buri mori polici në telefon, ja qoj në shtëpi, nuk i bërëm denunqa dhe atje. Si bërëm denunq? Qa të bësh më ta, do të shife se qarë bëjmë. Neve me ata me gu. Deni të në ka të ndisën kështu. E kapën burin tim, i vajta në shtëpi, i vajta poshtë e dere, ta shko me vajzë të ri që se në le kokrën e namit, më i tash. Ti më tha mua, do atë tha më shumë se ne. Ore, unë kus të kam parë gjë ati që të kapur vajzën ty me dorë, ose një foto vajza jote deri 3 ditë për para se të na jetë enerë që në shpitime. Pse vinte? Pse i thoshte ti gjyshi e i mirë? Pse vinte u thoshte ju këtë që gjyshi më mëson, më edukon, më thotë sillu mirë, se je vajzë, shtur, kush të merr vesh, pse të tharrës në maman të shkolla? Pesi në mua s'më shifte do të mesi, mua më kishte vdekje. Më merë vishin makinë të atyre, pse e merë këtu i thoshte për mua? Aja i bërtiste Denit. Qa ti thoshja, Odeta? Qa ti thoshja, Odeta? Vera, të lutem. Kush e ka ditë? Ne kemi vutur kaq shumë atë, po unë s'kam lënë njeri këtu, e s'kam lënë gjyqe, e s'kam lënë avokate pa paguar. Unë po vdes. I tani ka marrë nga Shqipëria. Javës tjetër isha në Shqipëri, s'm ka shku mendja fare, që të vija doja thash mos kap zot Edi Ramën, se di se ku të mbështisja kohën. Mirë, jemi të dyja së bashku në këtë live. Jemi të dyja së bashku, Vera, në këtë live, gjithje me shpresën që të kesh një zgjidhje me këtë histori, po më shokove me gjithë histori që dëgjova. Mirë me vajzën e madhe dhe me mbesën, nuk ke më kontakte për një kohë të gjatë, por me vajzat e tjera. Po, jam rregull, vajzën tjetër voglën e kam këtu se ka qenë me një, jetonte me një, nuk shkuan mirë me erdhi. Edhe dyta mirë, por kjo tash ti erdhi kunatim, se që bëri një, foli me kunatin tim. I tha kunati tim që a i tha shko më Majlinda tha më dzirë vëllaj, tha se s'kam vëllat ati, unë tha që ti po më bën këtë gjë, i tha. Shko më të riqë vëllajin, i tha. Unë i kam shpëtuar dhe nënën, e ka pasu të jëmë për në vdekja, ja kam marrë, ja kam puktur, ja kam shpëtuar. E kam operuar këtu, me kam gjithë doktorin më të mirë, ja kam shpëtuar të jëmë. Po nuk du të ndim dere a i djalë. O, ditën e nesër me mos e zërtë, aq të merë ka me atë njeri, me burin asaj, dhe me atë bashkë, e me vajzën e saj, duar përpjet më ngellën. Çfarë kemi bërë që sa afër kemi mbajtur që të më bërë? Edhe... Jo, desha të pyesja, Vera, desha të pyesja. Duke ditur që ti mbesën nuk e folur asnjëherë që të tregoj ngjarjen, çka ka ndodhur. Nuk më ka dhënë në sy fare, po çfsheu më çfsheu. Po. Nuk më ka dhënë në sy fare. Edhe vajza jote e madhe, ti nuk e kontakte dhe ajo nuk e folur, po me mbesa ka folur me tezet e tjera, do më thënë, kush është ngjarja? E ka treguar ngjarjen ajo çka ka ndodhur? Ngjarjen ajo ja ka treguar mbesa ime e dytë, me vajzës tjetër, vajzës së dytë, i ka vajtur një në shtëpia, ka ndënjur atje një natë, ka çuar vajza ime dhe ka ndënjur to, ka ndarë në balkon, e jema i ati brenda, këto në balkon ishte errësirë. Po. Edhe
Kjo filloi të pinte atë pislëkun, edhe vajzës i thot, vajzës së tezes, besës time tjetër, i thot, më bëj një foto, i thot, edhe fike. Kjo ja nis të jëmës, vajzës time. Po. Ne atë foto ja kemi qua avukatit, i kemi të shi qa bën. Kjo atë dit i thot, dëgjo Denizi thot, a është e vërtet thot që gjyshi e ka bërë një gjë të tillë, i thot. Kjo nuk i thot, asë është e vërtet, asë është e vërtet, po i thot nuk i shifja dot me sy të dy. Këtë ka thënë vajza në gjyq. Ne nuk na kanë dëgjuar fare, ka qenë një gjyqtare, më gjyqtare që nëse nuk kam fjalë që atë më e poshtë nuk ka. Ajo është mbas fëmijëve. Kjo tashti hap fletët e kanë se thotë pse ta kanë dënuar. Ata po të shkojnë të akuzojnë një burr femra këtu, edhe le fëmija që po dhe femra ta të dënojnë, nuk është e vërtet s'është e vërtet. Po ti thoj që mirë provat mi. Kjo vajzë pse vinte në shtëpi time nga 12 vjeçe që kjo ka hapur namin, edhe deri në 14 vjeçe. Kjo 3 ditë përpara ishte në shtëpi time. Pse vinte? Kërkonte të flente me ne në krevat. Këtë thot Kunati, edhe prise kisha dhe këtë muhabetin tjetër, merr e ku vllai. Malin të tërhiqje denon që mos më bë vllajën se kam pa vlla me shkollë, thot nuk kam pas vlla si ka dhënë fjalë kur ka qenë i vogël, thot jo tash i ka pas 3 vajza të martuara, edhe gruan si Flori të shkathet e të gjitha. I thot na vjen shumë keq për atë që është atje. Na vjen shumë keq thot. Por ai duhet të dali edhe kjo për mua duhet futet brenda. Se atë ditë që kam kapur burrin, e kam kaluar këtu dhe shikonte, kontrollonte që çfarë do bëja unë, për shembull, nuk vinte në shtëpi, po dilte poshtë tu në xhade, edhe unë i thash, "Tu moj maskareshi tash, deri këtu harrite më i thash, moj rrugaçe, plot gojë, pa pikë në turpi." Edhe i thot xhaxhait vet, që se ka xhaxha më, ai se she dot me sy, i thot që kjo duhet futet brenda, ai duhet të dalë, na vjen keq për të. Imagjinoje ti se çfarë roli palaço fëmijë është ajo. Ma vjen keq kjo marrëdhënie nën e bi, domethënë e keni kthyer në urrëtie, s'ka më dashuri. Qelloi një kohë që na u ngjit shumë. Na u ngjit jashtë mase. Na qelloi një kohë që na u ngjit merrte burrin ditë për ditë rrugëve, ai më rrua gjithë ditën mbas asaja. Mua shkuam në Rom bashkë, shkuam në Sarand bashkë, ishte një kohë që na u ngjit shumë. Se që ishte kjo më Odeta nuk e di se qa na bëri. E dashur Vera. Filloi pastaj. Po dy vajzat e tjera, si kanë reaguar? Domethënë, besojnë versionin e babait apo të mbesës? Ajo e Bergamos i kutruin në moment, fillojnë duke qare, duke bërë. Tashti kjo nuk e di se thot që më dha kurajo, thot, edhe ajo e dyta për shkakun. Nuk e di për çfarë i ka dhënë kurajo, unë se kam iden fare, nuk e di. As do ta di unë se kam, me ato i kam shumë mirë, me familjen e saj, me burr, me vajzat. Jam në gjendje se nuk du të hap akoma më probleme, se kam frikë se më ikin edhe këto, për shumë. Edhe ato si duket e kanë mbrojtur, por nuk është se nuk e besonin. Edhe ato gati si kur e besonin që po pa tjetër se s'ka mundësi si ta hapi kjo fjallën, si ta e kupton se qa bëshin. Se nuk e kupton, nuk e besonin dhe këto që një fëmijë të flasi kështu. I thash mojtë a jeni në Terezi dhe unë më edha mbas jush, jo vetëm juve, po dhe unë edha në fillim mbas juve. Se dhe mua më ras i bombë. Më ras i bombë në moment. Po ku filloi kjo të fliste që unë atë do ta fus brenda, kjo vajzë e madhe, jo me kësaj. Edhe kësaj do t'i marr shtëpinë, apo mua do më fuste në Shqipëri me mafiozët, unë shkëputa thash këtu është diçka që nuk shkon. E qartë e kuptoj. Me vjen momenti që këta i kam thënë, e kam provokuar, i kam thënë, mos e do një shtëpi se këta ja ta nxjerrësh. Jo, tha s'kam nevojë. Po për çfarë sy e bëre këtë gjë? Këtë në dhe fëmijë flasin njerë me mua. E qartë, e kuptoj. Vera, po dhëndri si ka reaguar për vjerrin, për të ngjarje të rëndë? Dhëndri më i ndyrë se ajo, se ata janë të dy, se ajo zihet e rrihet me njerëzit ati, a i zihet e rrihet me neve. Me fjalë, një familje e pa parë në rotë historisë, të vjen tukë ku kja tregon. Edhe jam munduar që të afrohen që ajo ta shkëputi se avokatin tani, qofse qofta, ta folë kështu ta që ati vjen ke, asaj vjen ke që a i shbrënda bashkë me burin, bire kunatin këtu, ka 2 herë kunatin shkret, i ka shku brënda,
E ka acaruar gjendjen më keq, nuk e di pse ka një urrëtie të papartë ashti për ta. Unë i thash më mos të ka kapur gjë ty me dora ime, se s'ka si të kesh ti që ti thoshe s'm ka dhënë një shpull. Ti ai baba nuk ka. Çfarë bën shumë të gjendje një burr me shkollë, me të tanë turp kush e merr vesh. Se më goja të hedh fëmijët poshtë e ta besoj, se ti shikon gjendjen e fëmijës ta me çfarë fëmijë ke. Një hajdute, një kap shoqet nga flokët, një që kam kapur unë e kam shtuar 3 herë me marrukine me 10 njerëzish, e ka kapur i vllai në mes të natës, shoqja vet kishte vjedhur 500 euro në familje. Një rrugë pa parë. Harritë ti vrej një fëmijë të tillë, siç e në gjendje. Unë 3 nuk ju leja dot në atë gjendje me, siç e ke lënë ti ata. Tash i pse na jenë familjen punonti, ajo ka qenë për në komunitat. Ajo fëmija ajo të shkruajtur emri, se i vinte asistenca sociale në shtëpi, është shkruajtur emri që të vej në komunitat. Si e shpëtove këtë fëmijë? Kaq furë, po i kaq e gjuar më tregove, të hedhësh nënën e babën poshtë, me ato që na ke punuar ne ti kemi falur, me atë që ka burburi jo që ka vjedhur lek në familjen në shtëpi time, si mi merr mua 50.000 euro më shumë në shtëpi me mall që s'është një mall, kush e di që të thuash vuri. Por është e rëndë, Vera. Sinqerisht është e rëndë se e gjithë kjo gjë është bërë të marrin ty këtë shtëpi. Këtë shtëpi vil trekaçe. Ata ka për vetë, një kushuriri të burit tin që ri në Fushkruj më ka thënë me gojën e vet. I ka marrë dhe ai ka thënë në shturp breta, si e lini, ai ka ndih me vajzat e mia në shtëpi, ai ka mbajtur unë, tha vinte nga Rina si ta unë e mbaja në shtëpi. Nuk na ka dhënë një shenjë si t'ia japim besës gjakut veta. Ne jemi malokta, jemi malsorta, nuk e bëjmë kurrë gjë të tillë. Ai tha, më ka shpëtuar nga burku, tha bashkë me djalin ku kanë ardhur këtu që ta vrisnin, kisi ka dalë për jashtë, po ka marrë, po të kishte në një gjë dilte dhe ngeleshe atyre atje. E vran. Po ishte në faj. Do t'ju ngeleshe në ata të dy, babë e birë do venin në burë, se i biri thoshe po papa ta vrasin. Po ta vrasin, bërtisnin për jashtë, ky dëgjonte lart, edhe mori policinë në telefon, pa ku policinë a hodh në shpinë e për pistoletën. E pa policin që njiste shkallës, pistoletën e fshehurezi. Ka qenë me pistolet në shtëpi, ne kemi ditur. Vajza ime ka parë ka qelluar për vitëri në balkon. E niste. E tmerrshme gjithë kjo ngjarje, Vera. E tmerrshme. Vera, ne çudit i madh dhe i vogël këtu, çfarë gjendje dhe nuk e tërheq. Mua më vë kusht ndaje. Unë i vë kusht e ndaj e çoj në Shqipëri, nxirre andej. Shko se çfarë loje është bërë me familjen time, një copë mishi të arisës që 9 muaj, ajo se ka mbyllur gojën gjithë natën e të mbarte burim në dorë që nuk flinte natën. Fleti jo grua se e mbaj unë. Çfarë ti themi më ne asaj? Na ka bërë te ka i buri vet, çfarë kemi ne ata? Ai për mua është një qelsi, një maskara. As du me pas e rona apo ka vdekur. Ai ti vdiqi vllai. Të kishte bërë një të merr ai. Të na ngopesh e shpirtit të na vete në Vera, ti aktualisht ke një vil trekaçe dhe gjithë lufta bëhet për këtë vil. Këtë vil ta kanë falur aty në Itali? Po, ma ka falur një italian, edhe duart mi ka posur para se të vdesi. Nuk kam parë femër si ty, tha mua. Aq e mira, aq e edukuara, aq i organizon këto punët atamanta si një grua e lartë. Edhe thoshte gjithë këtu, nuk kam parë çfarë grua e është. Po i shërbej ti? I shërbeva 12 vjetë. Dhe para se të vdiste ai ta fali këtë vil. Po më fali lek të madh, 50.000 mori ai, 60 banka, 60 ja dhash besës të vetë, të mbuli këmbesa, që ai si kishte lënë asnjë lek, më mori një hyrje, më shitëm një dyqan poshtë, o deta kam qenë bose dhe jam ka ta ndisur që çfarë të them. Italiani të la gjithë të pasuri? Gjithë të pasuri dhe unë ja që ka ngelur. Mi gribën, o deta, nuk kishim tru në kokë. Erdi këtu mi gribën 50.000 euro, më shumë pa një fatur. Të veje t'i bëj një denunç, që s'm ka dhe një fatur, ku sa hante gjobaj. Dhe atje si bërëm. I ta ati kushuririt të buritimi, atje më ka bërë nderta, më ka shpëtuar nga burku ta bashkë me djalin. Se atë di që erdhëm këtu, ai të bën një denunç në mbasi ka nikur karabinjerit, ai që e brenda me gjithë djalin. Edhe tha ajo shtëpita do m'ngelet mua. E kam në Fushkruj kushuririn e tij, të ta jap dhe numrin dhe flasësh ti thua si ta ka thënë këtë fjalë. Ajo shtëpi ka thënë do m'ngelet mua. Ajo po. E i shoqi po vetëm tu abet kishte buqitur Caravaggio kur ju që shtëpia do m'ngelet mua.
urdhëron se ku tash nga nerva që si kam lënë fjalën, që ke qenë e tilla, ke qenë palovajz, ke qenë palaço, si një femër të shkoj burit të botës mbrapa, si të vesh të vjedhësh na 1.000 euro burit muaj për muaj në bank, si të rash nënën e tia, si më ra e burit, si më ra e vajzën. Dhe vllai veti tha, ti e cop mishi me dysi, tha se ti nuk di se çfarë të bën kjo i. E qartë, Si ba pikën e turpit të bëj çfarë të dojë kam unë në dyshet. Edhe mua të një, sa kam pasur në shtëpi me unë, ajo ka qenë fëmijë për s'mbari. Pavarësi se qesi budale që të rrite ato floke, bëdhe si e të shmëndu. Po për karakter ka qenë e lartë. Sa i ke marrë ti, thash, këte ka të nisur më kese motrat e atia, që ga cop. E dashu Vera, sinqerisht u shokova nga e gjithë kjo që dëgjova ditën e sotme. Ju keni mbi 7 vite që nuk flisni me mbesën dhe me vajzën, nësa ju do të dëgjon. Jemi të vdekur për njëri tjetrin. Dhe sinqerisht është e tmerrshme gjithë kjo. Nësa jo... Ai që bëra ula dhe hundën, që mos të ndiheshin, mos të binin të katandiseshin kështu se na vjen mua për vetë time, u s'dal dot në rrugë aq zorë më vjen, ai qas si fëmijë, po të kam prekur nënën time me dorë, kam prekur atë, po që ishte kjo, i tash kjo ishte, tash njeriu i mirë vua në burin tash. Dhe neve i kemi hapur rrugën shumë atyre asaj familje, që si mos të dëgjoheshin me ata. Njerëzit e mi e njohin të gjithë se kush janë ata, e çana kanë punuar. Njerëzit e mi e din gjithë historinë, motat e mi e drilet bush. Nëse mbesa dhe vajza do të dëgjonte, ke një mesazh tua përcjellësh? Atëre, mesazhja im për atë familje, për atë vajzën dhe për mbesën, është kjo. S'po hequn, i heqin të dy ato. S'po hequn, ka torture janë të hequn, jetën time s'kam hequn në njerë, ato i heqin të dyja në kuriz. Dhe nuk kam burë të ula hundën, që si mos të dëgjoheshin dhe mos të bështë edhe vajzën sa i gazibotës, se ajo vajzën mos kujto se e mbrojti me këtë karakterin atia. Po unë them si do t'a gjej të drejtën. Po m'ka futur duar, po m'ka të rejqur zvar, e ka të rejqur burim zvar, e ka qunë krevat. Si të rejqet një fëmijë, 11-12 vjetën zvar. Me sa mënde kuptojnë ta gjudicet këtë gjë. Me sa mënde kuptojnë tonë, qënë ka forcë të madhe një fëmijë 12 vjetën të rejqet? Ku i ka sajuar? Unë them që kur e ka pa unë ata të 3 poshtë në borë, ajo ka ndryshuar 100%. O i ka ndryshuar ata, që të nga bëj këtë se unë su kam lënë fjallë atyre pa thënë. Ati, një zezak i gjatë 2 metra i kam thënë, shkosh të motra jote, i kam thënë, unë po së të qava 2 shti. Si vjen ti kur ajo është vetëm në shtëpi? Të i futesh në shtëpi asaj të shtëpi? Çfarë do t'i bësh ti asaj në shtëpi? 3 djem me një fëmijë. 3 djem me një fëmijë, çfarë do t'i bëni asaj? Si kam në fjalë, as këtë nuk ma ka marrë për balë e jeme saja. Komshia, ka një komshie për balë, komshia, ja merte su ku flente të shpije të jëmës dhe ja linte natën jashtë. E merte dhe linte në diskotekat më të ndyra në Milano, kjo merte në dondet merte burin tim në ora 5 në telefon se ata e lini ke treni. Pse s'më more i taj? Pse rjeti në telefon atë? Kisha frikë në nëna. Nga mu kishte të merë, se unë i gjymoja qatë të nuk e leja të bënd të hapë. Ke marrë nuk të keqe më i gotë që të po në të punon shumë, po je vajze vogël me ti këtë rrugë që ke marrë, të do vish një ditë i thuash në stënde, ja zë këtë qofë se nuk më folë ku kisha nevojë unë. Ti do vesh t'ja thuash vetë në stënde këtë gjë. Unë kam pasur 3, nuk i kam lejuar, ajo dhe sot e kësaj ditë më ka frikë mua e me saj. Aj të meri ideja, qoja në gjimnaz vetë, edhe merja e mbyllja fëmin 2 muajshe, 3 muajshe brenda, se plasi atëre rrugës që po i meshin dhe i bini në rrugë, unë isha nën pa djalë. Burin e kam pas me shërbime më shumë se sa në shtëpi. Edhe thoshin, ku po bori vajza rune, ke që fa ishti nënës, se janë vajza. E qartë, Vera, unë uroj që të gjesh drejtsinë, nëse vërtet burri juaj nuk e ka bërë këtë gest, që është i shëmtuar, kur e dëgjon, nëse nuk është bërë këtë gest dhe ai është i pafajshëm, është e rëndë. Realisht ai ndodhet pas sekurave dhe gjithçka është bërë nga një vajzë droguar që akuzon gjyshin për të përfituar edhe pasurinë tuaj. Është e rëndë e gjitha. Bravo. Por nëse ai... Gjeta desha mora guximin të atash, e shikoj gjendjen dhe po flas me vete që kjo është një kurth i madh që janë të më bë. Ajo do ta vuaj si qeni vet. Ajo ka për ta vuajtur. Po mirë shpirtim, çfarë kam rritur. E qartë, nëse kjo gjë ka ndodhur, por ti e ke të vështirë ta pranosh dhe e ke burr dhe nuk e beson, por nëse kjo gjë ka ndodhur, ai person duhet të rri pas sekurave. Jam më se dakord me ty.
Por ta thash Odeta, kur unë të kam përgjuar ty, dhe ti e marrë me pislëqe, ti e marrë me drogën, ti e marrë me hajdutlëqe, një mosh 12 vjeçe, do thua që janë të moshës. Dakord janë, që janë të moshës. Nuk janë të moshës të vjetër gjyshin edhe gjyshen. Ne shlimi do të çandën. Grijet e jema do të fsheshit çandën. Grijet gjukatja do të ma fsheje çandën. Me çandë më thonë mua fshe çandën të vinë besa në shtëpi të kesh frikë. Kesh frikë të vinë në shtëpi. Te vjen ti kur ti të dash shenja gjyshi që nuk është në rregull, ti nuk të pëlqenin, po nuk u stufove mbas 4 vjetëve, pse erdhe? Pse më erdhe mua në shtëpi më shoqe? Pse s'na që në fillim? Po shoh një shenjë të krejtë e gjyshi. Kush është fëmijë zgjuar që ka nënë mbi kokë, po nuk i thot nënës ka të doli dashnori përpara, prandaj e mërzitur. Imagjinoje nënë e bise çfarë bëshin në njëra tjetrën, ngrihen tashti edhe vinë merren me pislëqet e tyre ti më hedhësh mua. A ka të zëj gjumi me këtë gjë? Se nuk është komshia në mes e të more. Është e vërtet, te komshia e besoj. Po jo tek ajo. Tek ajo nuk kam të besu kur. Kjo tashti, çfarë thot njerëzve? Derisa u dënua ai thotë është e vërtet. Mërtia, e të shenjët e fëmijës tënë qatë mjeke. A i pole fëmijës tënë ti, kur ti të thiri shkolla ade, qëllë në pronto soccorso, edhe i dori droga atje në gjatë. Pse si të regon të tua ti? Pse të tua ti që të babaj mere mbrapa, i shkoja bunit të botës mbrapa, vajta të bëbëdek të gjë, vajta në shkolla në pislëqe, vajta në shkolla 4 vjetë në një klasë, për qatë për pasiceri. Po si ishe në universitet, a i bedele të ngeleshe, pa jo, për shko për të bërë mbëlsira. Shkolla tashti është bërë vajzë e mirë. Tashti thotë, janë në trut, pse qa do të bënd ajo ma? Do të që të rritë atë në ndrahitën e nërë e të beshe vajzë e mirë? Por qëmë si u bë vajzë e mirë? Ku e ka të mirën ajo? Ajo ka njohë në kuriz tërë jetën. Tërë jetën e ka njohë. Unë për vetën time sa t'jem gjallë, gojën për të mbullë, nas një vënd s'kam. Që ajo është marrë me pislëqe. Vera, ne do mbetemi bashkë në kontakt e kuptoj që je një gjyshe, një nën, një bashortë e shqetësuar për këtë situatë, është e rëndë, realisht. Kjo që ju ka ndodhur juve është shumë e rëndë. Nuk më ka ndodhur gjë, por nuk vetëm kaq po them. Mase s'më mbyll Zoti syt pa para të keqe mos më keq. Por gjithsesi. Se i kam bërë gjithë rrugët që të bashkohemi, por të më bësh kusht mua ti ndaj atë për çfarë arsye? Ku do vete unë? Të mbash ti? Ti të dë një vjera një muaj e nxore i vetë janë po të ndyra, e ra, ti ke mallkimet e papara nga ajo plan, që ngrinte duar për pjetë. Ngrinte duar për pjetë. Po si të hajtë Zoti te mua gjithë jetën te mua ti me të hajtë te nëna gjithë jetën të më shtypësh me kënë s'kishe më kanajsi të madhe që të na shante te buri saj. Si të shan një fëmijë? Unë kam jam rritur me njerë vetë, si kam arë të them njerë plaq. Vera. Ste të mëson të mirë të roba të është, si ke narë mirë. Mua më dha edukata që si ta bëjnë nesër në punë më të mirë. Se ta mësoj për keq. E kuptoj qartë. E dashur Vera, ne do mbetemi bashkë në kontakt. Ju e denoncuat në mediat shqiptare, kërkoni ta bëni të denoncim dhe në mediat italiane. Ne kemi bashkëpunim në fakt me Kilavisto në Itali për njerëzit e humbur, besoj e njeh si emision, por do bëj të pamundur. Të ndjek shumë Odeta, të ndjek shumë. Do bëj të pamundur për të lidhur dhe me kolegët e emisionit tjetër, që ju ta denonconi edhe në mediat italiane, duke ditur që ngjarja ka ndodhur në Itali dhe është drejtësia italiane që e ka dënuar bashortin tuaj. Do mbetemi në kontakt dhe sinqerisht më shokove nga gjithë kjo që dëgjova ditën e sotme. Roj kot vetëm se them du të djej të drejtën. Atë ti që ti drejtën, le të mi mbylli Zoti syt që të paktën të di që ai burr ka marrë dënimin e pa merituar. Lufto për të drejtën. Tash e kam prur në Itali. E kam prur runën e kam marrë në qafë, më thoshin gjithmonë o gru mos na çote ajo familje. Se e kemi provuar të lloj njeriu se kush është. Ai përfitoi nga rasti se unë jam nën pa djalë. Se unë po ta thash në që partë, kisha djalë, ai nuk dorote sot. Ai të merr ka për atë djalë. Po të them, nuk dua të roj më. Vera, bashkë s'kam keq atë burin e saj bashkë me gruan e me fëmijën. Vera, e qartë, një nën që të mallkoj vajzën do të thotë që duhet të ndodhi diçka Po, e vërtet. Kur një nën arrit ta mallkoj fëmijën e vet, duhet të ndodhur hataja, besoj unë. Por që ajo le ti dëgjoj, le ti duroj, unë dua të dali burim i pa fajshëm. Le të japi meritat
që i takoj të bijës edhe nënës se që ka bënë këtë vend këtu. Ti lufto. Të marrun këtu të shtëpia ime ta shikosh e të pyesin kastin e njerëzit çfarë do flasin për ta. Më vjen shumë keq për çfarë dëgjova ditën e sotme, të përshëndes dhe do dëgjohemi në telefon të dyja së bashku. Të përshëndes nga Tirana, Vera. Rofsh, edhe unë të përshëndes e jam në dorën tënde. Mirë dashumish, kemi ardhur në fund të kësaj interviste. Nuk kam asnjë koment ditën e sotme për këtë histori. Jam shokuar, besoj dhe ju që më keni ndjekur deri në fund jeni shokuar me rrëfimin e Verës, e cila tregoi akuzën që mbesa kishte bërë përgjyshin për ngacmin seksual dhe marrëdhënien që Vera kishte me vajzën, me mbesën dhe me dhëndrin e saj. Një histori që no comment. Uroj që ditën e sotme të gjitha komentet poshtë kësaj video njerëzit ju bëj thirrje të gjithë atyre që duan të komentojnë për këtë histori, të jenë korrekt në atë që shkruajnë, mos të bëhemi ne shkaktar për të nxitur më shumë konflikte në këtë familje. Kështu që ju lutem, sinqerisht ju lutem për komentet poshtë këtij emisioni. Mos më detyroni që ndoshta mund t'i bëj off dhe t'i fik të gjitha këto komente, sepse është vërtet një emision i rënd dhe një denoncim shumë i rënd. Mirë, unë ju falenderoj gjithnjë për komentet që ju bëni, për kritikat që më bëni, që më ndiqni në faqen time dhe kushdo që kërkon të jetë pjesë këtu në live modetën, mos të më hezitoj, por të më shkruaj në numrin tim të telefonit 069 99 55 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Por mund të më shkruani gjithashtu edhe në rrjetet sociale, në Instagram dhe në Facebook me emrin Odeta Dumemandro dhe këto janë faqet e mia zyrtare. Ndërsa këtu lart tek fotoja ime mund të klikoni dhe të abonoheni, të bëheni pjesë e kanalit tim zyrtar në YouTube, ku çdo paradite jam live me këto histori njerëzore. Faleminderit që më ndiqni dhe takohemi nesër sërish live ora 10 me një tjetër histori, me një tjetër denoncim.